Përfundimi i një epoke dhe një boshllok që është vështirë të mbushet. Lurid ka ndëruar jetë në moshën 71 vjeçare. Arsyet e vdekjes së tij ende nuk janë bërë publike. Revista Rolling Stone, që ka publikuar lajmin për vdekjen e legjendës së muzikës së rock, të lindur në 2 mars të vitit 1942, kujton se para një muaji ai kishte bërë një transplant mëlçie. Që nga debutimi në botën e pop rock me grupin e tij të parë muzikor Shades deri në bashkëpunimet më të fundit në vitet 2000, karriera e tij është shënuar nga kalime thelbësore për muzikën e lehtë të periudhës 1960-2000. Takimi me John Cale, lindjen e Velvet Underground dhe bashkëpunimin me Andy Warhol deri në vitet 70, kur rruga e tij u kryqëzua me atë të David Bowie, nga Walk on the Wild Side deri tek Sweet Jane. Lista e sukseseve të tij shënohet nga 20 albume në studio, 10 me performanca live dhe shumë përmbledhje të tjera.